Po çan nëse del. Pas mune të ka dhe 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 pas mune. Çan nëse del. A largo është fill? Fill, direkt. Direkt? Direkt, në që se del, une e largoj vetë. Në është ta, oke, okay, se largoj të eksë së mune, ama... Më të une, ty. Largoj edhe atë në sekundë. Tu të shëq. Po nuk tut, nëse s'kom nesër mu tut. Heq. Dhe pas nesër mu tut, o, ka drejt. Ma mi e ndon për ti e shtash të me vete. Ja, shpjet. A që ka mu ndon? Po se pëse me vazhdo në këtë qëto mu lëndu ma shumë e lëndu vete ma shumë atë? Që se di që deli është diqka? Jo, valoj. Ama... Çka mendon ti që del jashtë diçka? Pse nuk kam dal? Asa vënë sa ja, ama... të njëjta kanë medal, çështu të skuën të del, çto? Njëjta kanë medal edhe jashtë. Po sa për sa del, valloj më kadri nuk më intereson fare, sepse kur e dën një person, çdo lloj fjalë më thonë ju, po se po ve vet me sytë tu, nuk ka shanse më dot dikush më pëjtë. Dhe sa sa shoh me sytë mi. Shpirti jam. Fjalë, 1000 fjalë. Po ti shpirti jam. Mu se më intereson se çfarë folin ti. Së më ndresat. E di që më ndresat. Me mi thonë ti drejtat në ftyrë. Qashtë, qashtë, qashtë. Atë e do. Atë se shëtë e ti, se di pse. Se shë. Se shë, ka drejtë. Që? Që? Valla, që bash edhe mri në dorë, që është duhet? Që kam bërë në dorë? Që ka ishte që kjo? A, mere, ma shpejt, etë. Etë se... Se në zyshtë edhe zamra, thash, më lishoj. Mere, ma shpejt, etë. Mere, që është duhet? Ma bëj ke Bobi, ku e bashkë t'i qëtë t'ke, qëllë dhe dhe qëllë dhe herë, ka përshko me rëllë dhe herë. Këto me ndinje, këto me interesa. Që bashkë që këto me interesa, fatë. Qka? E, tash, qa me ndove? Sa nëva? Jo, të rikëm, bash këto sajnë më interesa, seriëzisht. Këto është zdi që shka me... Se qka ka mu bë. Në kisha të rmenu menimet të tuat që i kjeti. Qa ka me ndodhë, nuk i ka me dhe në forës. Plan s'ka me që. S'ke plan eqë? Po, sepse nuk e di... Seriëzisht, a je njeri që bën plane? Po, shumë. Ama? Tepër. Nimi plane t'i baj. Ama? Në kreva që të. Kur që e më gjës? Ani, planet